qenë një kongres ku matematicianët janë zënë me karrige me njëri tjetrin dhe pikërisht po, faktin e zeros. Në shkencëtarët u rrafën? Po, u rrafën. Shkencëtarët rrifën, duhet ta kuptoni. Po dhe me njëri tjetrin. Shikoj, shkencëtarët janë njerëz shumë pasionantë. Kanë marrë karrige me vërtet. Po, po, po. Në fund fundit çfarë janë shqisat tona? Ne kur prekim diçka, nuk është asgjë tjetër veç se një impuls elektrik. I vendosnin këto elektrodat në kokë një personi. Tashmë është pjesë e kulturës popullore globale kjo, po është gjithë pashmangshme të kujtohet Matrix. Në fakt, ne nuk jemi gjë tjetër veç se në një Matrix. Problemi është ky, jemi në një Matrix të kontrolluar nga dikush apo jemi në Matrix ku kontrollin e kemi ne? Kjo është pyetja që për mendimin tim njeriu nuk do t'ja japi dot kurrë përgjigjen. Pra gjithçka është një kod i madh dhe ne jemi në kërkim pandalshëm për zbuluar se kush është kodusi. Po varet çfarë zoti pastaj. Varet çfarë zoti. Ultim Fociro, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Jeni pedagog i lëndëve të informatikës në Universitetin Politeknik, keni studiuar edhe jashtë vendit në Itali. Po. Diçka që është deri diku e çuditshme për persona si unë dhe besoj të tjerë që nuk janë shumë brendësi të lëmit në fjalë, është që jeshtë të qyëtër sistem binar, që në fund fundit gjithçka ndërtohet nga zero dhe njësha. Si funksionon kjo? A është thjesht konvencion, zero dhe njëshi? A është një zgjedhje detyruar teknologjike? Mm-hmm. është përdor këto terma, mund t'ishe përdor 5 dhe 7? Si 5 dhe 7, okej. Okay. Shiko, kjo puna e zero dhe njëshit është një qikë sa interesante, aq edhe e thjesht në fakt. Çfarë ndodh? Zero dhe njëshat nuk janë gjë tjetër, në qoftë se ne flasim në nivel informatik, ato zero njëshat janë shumë të nevojshëm për të komunikuar me hardware-in. Do të thënë, software komunikon me hardware-in, komunikon me atë që ne e njohim CPU, RAM-in... Do të thënë, pjesa fizike e prekshme bravo, një pajisje kompjuterike. Bravo, do të thënë, atë që i themi motherboard-i praktikisht. Çfarë ndodh? Motherboard-i funksionon me atë që quhet clock, që nuk është gjë tjetër, janë vetëm nivele tensionesh, pra nivele tensionesh të ulta. Ku niveli 0 simbolizon 0-n dhe niveli plus 5 volt simbolizon 1-shin. Pra çfarë do të thotë? Duke qenë se ne kemi vetëm dy nivele tensionesh, atëherë për të komunikuar me procesorin dhe me këtë dhe software duhet përdori një sistem binar, atë që quhet sistemi binar, pra 0-1-sha. Ju nga ana tjetër do thoni pse nuk përdoret për shembull sistemi ternar ose sistemi kuaternar ose heksadecimali për shemb. Nuk përdoret sepse do ishte shumë e vështirë ose sistemi do kishte shumë herë më shumë gabime në komunikimin midis softwareit dhe hardwareit për të ndarë këto tensione. Në qoftë se do kishin për shembull 0 niveli 0-ja do ishte 0 volt dhe 1-shi do ishte 5 volt. 2-shi në një sistem ternar do ishte 12 volt, do ishte vështirë sistemi të ti të menaxhoje këto tre nivele tensionesh. Për këtë arsye është vendosur një konvencion që mbase ne humbasim pak, përfitojmë shumë më shumë në uljen e gabimit, komunikimit e gjitha me radhë, duke përdorur sistemin binar. Me fjalë tjera, këto mund quhen tullat fillestare, pra tullat fillestare. Building blocks të çdo sistemi, që nga sistemet më të thjeshta themi softuerike dhe deri tek ato më të ndërlikuarat. Ne si themi njerëzit kur flasin për software kujtojnë se është në një si themi një gjë e jashtëzakonshme, ëh, domethënë, dhe është normale sepse nuk e kuptojnë, domethënë nuk kanë studiuar për atë punë. Por nga ana tjetër, çfarë bëhet në nivelin software është thjesht përdorimi i një gjuhe programimi që e quajmë neve për të përkthyer në gjuhë programimi, pra në gjuhë që e kupton kalkulatori, të një algoritmi të caktuar. Kjo gjuhë programimi interpretohet nga i që është sistemi operativ dhe pastaj sistemi operativ e përkthen këtë në atë 0-1-shat që komunikojnë me hardware-in. Sistemi operativ është ai që ne të gjithë e njohim, për shembull është një Windows, një Linux, është një BSD, është një Oracle e kështu me radhë. Qartë. Unë jam edhe pak kështu gamer kur kam kohë të lirë që sa vjen ngushtohet kjo kohë e lirë. dhe përgjithsisht më pëlqejnë lojrat first person shooter. Po. Dhe tani po luaj loj fakt që nuk është ama first person shooter, është edhe pak third person shooter, okay. Varet se tregon edhe si plan tretë, po tregon edhe në plan të parë. Helldivers 2 dhe grafika, domun është fantastike në shumë nivele, qoftë nga look and feel-i, qoftë edhe ti sheh për shembull kur bën rikoshet
plumbi që gjellonte nga arma jote dhe ai merri trajektorët caktuar. Nga një herë madje të ndodh që përplaset në dy vende, probabiliteti i vogël, po ka raste që ndodh dhe të godet ty prapë mbrapsht dhe ti lëviz me shpejtësi dhe gati gati të jepet dhe iluzioni i lëvizjes vërtet në kohë dhe hapësirë. Hapësirë, po, fikse. Edhe pse ajo në fund fundit nuk është rasti. Dhe vras mendjen se si ka mundësi që fillesa kaq të thjeshta, si këto dy tullat bazë, në fund fare gjenerojnë një mikrokozmos, një mikrouniversë still, ku duket sikur ka një dimension të vetin dhe ti përfshihesh dhe në atë moment ti harron komplet që ti je në atë lloj bote, nuk je më në këtë botën reale këtu, për një botë virtuale. Si përkthehet, si ndryshohet, çfarë ndodh aty? Shiko, po flasim për një temë që unë kam qef sepse jam edhe i specializuar në Itali kur kam mbaruar studimet, si thua, fusha ime e specializimit ishte pikërisht grafika 3D. Edhe doktoraturën e kam bërë në si themi fushën grafikës 3D për kontrollin e telekamerave virtuale në mënyrë automatike, duke ofruar disa telekamera third person, siç e përmendë, që të japin si themi nocionin ta njohësh ambientin ku po lundron në mënyrë më optimale. Shumë interesante në fakt, sepse grafika 3D i ka pasur, si themi, ato zanafillën e saj që rreth viteve 70, ku ka qenë një nga lojrat e parë, në qofse ju e mbani mend, quhet Pong. Loja e parë që është bërë me grafik 3D është loja Pong, ku ishin thjesht ai topi me ato dy si themi struktura të lëvizte që nuk duhet të kalojnë. Përplasje mes tyre dhe nuk bide poshtë, po. Ajo ka qenë si themi dhe po ta shohim sot se si ka evoluar, mund ta imagjinojmë një Pong sot flasim për grafika 3D, të cilat ne nuk e dallojmë dot, si themi konceptin, jemi në një botë reale apo virtuale. Grafika 3D në vetvete, si themi, ka evoluar jo vetëm fal softwareit, po edhe fal hardwareit. Domethënë, neve kemi sot një hardware shumë të zhvilluar, por nga ana tjetër edhe një software shumë të zhvilluar. Ama hardware-i ka luajtur një rol shumë vendimtar sepse është sasia e përllogaritjeve, në thonjza, që mund të bëhen në njësinë e kohës. Dhe siç thot Monsi i famshëm, kjo sasi llogaritjesh ose numri i tranzistorëve që është për njësinë matse të procesorit që është nanometër katror, është rritur në mënyrë eksponenciale gjatë gjithë viteve. Kështu që sot jemi në ato nivele që nuk mund të ishin të përfituarshme deri para 10 vjetësh, jo më deri para 40 e 50 vjetësh. Dhe kjo ka influencuar, si themi, në përmirësimin e grafikës 3D, por nga ana tjetër, çfarë ka ndodhur realisht? Rreth viteve 90 pati, si themi, një ndarje të dy koncepteve të ndryshme, që ne duhet të zhvillonim, si themi, objektet 3D apo të zhvillonim si themi aplikacione ose ato që quhen algoritme, pixel shader dhe vertex shader, që aplikohen mbi këto objekte shumë të thjeshta, shumë bazilare, për të pasur një, si themi, një objekt shumë më real se sa mund ta imagjinojmë. Dhe në fakt Nvidia, që ishte një nga, si themi, koloset e asaj kohe, si themi, vendosi këtë në treg dhe çfarë bëri? Solli një gjë shumë interesante. Ne mund të kemi për shembull fal, si themi, vertex shaderave dhe pixel shaderave, pra shaderave dhe advanced rendering që aplikohen në grafik 3D. Thjesht nga një kub ne mund të prodhojmë një sferë perfekte. Thjesht duke pasur një kub, pra si objekt 3D real, ne kemi ndërtuar një kub që ka thjesht 6 faqe, dhe nga këto 6 faqe ne nëpërmjet softwareit mund të nxjerrim, ti shikon një, si themi, një sferë perfekte. Dhe kjo ka bërë të mundur që duke u zhvilluar këto teknika dhe duke, dhe sidomos edhe sot që futet në pastaj inteligjenca artificiale me radhë, ne sot me shumë pak, si themi, me shumë pak hardware mund të prodhojmë, si themi, skena virtuale që për mendimin tim nuk mund të këtë fjalën virtuale do ta bëjmë çin thonë se ngjajnë shumë reale. Dhe kjo sot është aplikuar jo vetëm në, si themi, në lojra, por po ashtu në kinematografi. Sot në kinematografi kemi shumë filma, sidomos filmat e fundit që bëhen me aksion ose që kanë skena shumë evolutive, shumicën e skenave janë të krijuara nga grafika 3D. Për shembull, një ku ka pasur sukses jashtëmasë të madh grafika 3D ka qenë, nëse më mbani mend, filmi i famshëm vizatimor Shrek. Shreku është 99% grafik 3D. Është bërë vetëm në kompjuter dhe është bërë vetëm nëpërmjet grafikës 3D, ku janë aplikuar dhe teknika shumë inovative për kohën të
Advanced Rendering dhe Shading. Pra ndryshe nga shumica e filmeve të animuar që bëshin der atëherë, që një pjesë e madhe ishte ende, themi, mjeshtëria e vizatimit, këtu praktikisht ndërhyrën algoritmet dhe kryon atë që ne njëmë... Algoritmet ndërhyrën, si themi, kalkulatorët, ndërhyrën motorët grafik të avancuar e kështu me radhë. Pra shej ku ishte, themi, një sipërmarrje dhe rezultat me nivel pionieri, domethënë, udhëfyesi për çfarë erdhi mbrapa në industri. Dhe mbrapa shrekut, po të shikoni, kemi një sër filmash pastaj, të cilët nuk bazohen më tek ai vizatimi me dorë, por bazohen ekskluzivisht vetëm në grafikën 3D. Në fakt ka padhe ca lojra kove të fundit që janë pik preview më shumë se sa, pra nuk është ti shkarkolojen, po dhe këta që kanë shkarkuar, pra mund të shkarkosh i pjesë lojës dhe, por ti luan diçka që nuk është më shumë se 10 minuta lojë, po themi. Edhe atë botën që ti eksploron e ketë kufizuar duke qenë që lojë e zhvillim, po kjo është më tepër që edhe një farë para marketingu i lojës, po dhe nga ana tjetër të kuptojnë nga përvoja e përdoruesve se qa është mirë, qa nuk është mirë, dhe ca prej tyre, lojra që pritet dalin 2026 për shembull, janë mënyrë tronditse, realiteti virtual është i tillë sa që ty të duket sikur nuk e duke lujt, po ti je... Sikur e duke parë një film. Je duke parë një film dhe ti je aktori brenda filmit. Është pak shqetësuese se jemi akoma te faza që lojra dallojnë që janë lojra, dhe njëra prej tyre është e shtëpia një shoku tim që kishte shkarkuar kush nga këta që nga që janë shumë përfshime në sfera të tilla dhe her pas here nga Nvidia apo nga tjerë marrin ca pikë previews. Dhe ishte shumë shqetësuese me far pikë ndjeva i përhati se nuk kuptoja cili realitet ishte cili, se kjo ishte reale, po dhe kjo këtu ishte reale. Dhe ishte... I ishe sët nga ekrani, po pritesh që nga njësoj. Po, që nga njësoj, ishe mërta shqetësuese. Dhe është kjo mbivendosje realitetit, dhe me far pikë ti pyt veten sa largë mund tjetë ajo kohë, kur paktën pjesa vizuale, se tingulli është kollaj, është tingulli metodë më kollaj, po pjesa vizuale tjetë e tilë, sa tjetë shumë e vështirë, ti ta dalosh, po flasht nivel lojra, se nivel video kemi që ta shumë dhe ndështë atësekim dhe të, po nivel lojra, si të shumë e vështirë të kuptosh nëse ti jenë në një realitet virtuale. Po, po, për mendimin tim, ne jemi tashmë, e kemi filluar këtë periudhë. Do me thënë, ne jemi në një periudhë ku në botën virtuale, është jashtë masë e vështirë të dalosh nga një nga kognitive të paktën, se je në i bot virtuale apo në i bot reale. Për mendimin tim, si themi, kjo do bëhet problematike kur, si themi, virtualitetin e lojrave përdorin njerëz të cilët, si themi, kanë mangësi ose kanë problematika të cilat tentojnë t'i regulojnë ose në psikikën e tyre t'i regulojnë në përmjet lojës. Pra të kenë një problem dhe ata në përmjet lojës të vendet të kërkoj një zgjidhje të problemit në dhe kjo, si themi, do jetë problematika si themi kryesore për mendimin tim. Kjo ka qenë problematik për shkak ne e shohim edhe në botën në Amerikë ku shumë student për shembull, ku ose ku ndodhin ato fatkeqësitë mëdha ku një student vetë edhe godet po të shikoni e gjithmonë pothuajse gjithmonë, domethënë në 99% të rasteve të përbashkët këta vrasës kanë pikërisht si themi kalimin për një kohë shumë të gjatë në atë botën virtuale të lojrave. Dhe kjo është problem, sepse ata duke pasur mangësitë si themi nga familja ose problemet të tyre familjare ose problemet të tyre moshore kështu me radhë, ata kujtojnë se kjo bota virtuale është zgjidhja dhe tentojnë ta simulojnë botën virtuale në botën reale. Dhe kjo është që për shembull në botën në Amerikë është bërë problemi i madh kjo puna e lojrave si themi virtuale, të cilat janë dhe të dhunshme nga ana tjetër dhe sjellin një sër problemesh pastaj në shkollë, në universitete, dhe për vetë njerëzit është fatkeqësi e madhe domosdoshmë. Po ndiqja një short në, duket ishta YouTube Shorts apo Insta Short, nuk po kujtohet video, po ishte një trajnues i forcave të ligjit në Amerikë që thotë që përgjithsisht statistikisht persona që ishin FPS gamers, pra first person shooter gamers, me lojra vetë në parë me armë, ishin më të mirë se këta që kishin zero, i vetëmi dallimi ishte këta kishin kujtesë mendore si ngrihet arma këndi, por i mungonte kujtesa muskulore. Muskulore. Pra thjesht duhet bëte këtë lidhjen e dytë. Po këtë parën këta e kishin, pra bën dhe sens kjo që ta jo vetëm që kanë janë predispozuar këta që kanë probleme natyrave të ndryshme,
që ta imitojnë, po i bi që kanë dhe i farë aftësia fakt më të lartë, se sa ata që thjesht nuk kanë asgjë fare, s'kanë për... Kështu që më duket dy fish problematike këtu. Po, kjo është problemi. Po të shohësh në këto vrasjet që ndodhin nëpër shkolla, këta janë përdorues shumë të mirë të armës. Domethënë, e përdorin, po, fëmijët janë nga 13-14 vjeç dhe janë përdorues shumë të mirë. Shumë të mirë. Jo vetëm din ta përdorin atë, po din ta pastrojnë një armë, din ta rregullojnë, din për shembull, ti rregullojnë gjilpërën një pistolete, po them tash. Dhe problemi ky është domethënë që plus, duke gjendur në këtë botën amerikane ku pasi ai njeriu të ketë një armë është e drejtë, si thua, e kupton, ata kanë një sër mundësish që marrin babi dajës kujto pa. Pikërisht, ku atë çfarë shohin në lojë ta realizojnë realisht në jetën reale. Dhe ky është problem, ky është problemi i madh për mendimin tim. Nga ana tjetër, nëse flasim për shikuarin, dëgjuarin, të cilët në realitetin virtual në mos janë aty, po shkojnë për herë më shumë dhe nuk duhet larg, siç e the, pjesa kur do jetë pothuajse pamundur të dallohet çfarë është reale, çfarë jo. Po ka që janë shisa, se dy shisa tjera ngelen unuhatja dhe shia dhe të prekurit. Në thonë, që ose dy shisa është punë shumë pak vitesh që të përmbushen këto të parë, dëgjimi dhe shikimi, shikimi specifikisht, ka mundësi që mund të imitojnë impulse edhe për këto shisat më fizike, themi, më materiale, nga ana teknologjike që ndoshta të mbri një ardhmje fort e largët, që njerëzit mund kishim për të një përjetim virtual shumë pranë realitetit material nga natyra real, thjesht duke qenë virtual. Po. Shiko, në fund fundit çfarë janë shisat tona? Ne kur prekim diçka nuk është asgjë tjetër vetëm një impuls elektrik që niset nga kontakti i dorës ose i lëkurës me një sipërfaqe tjetër që niset drejt neuronave tona. Në qoftë se dhe sot ka teknologji të tilla, sidomos në mjeksi që aplikohen, të cilat në qoftë se ne arrim simulojmë këtë si impuls elektrik, normalisht që neve duke ndënjur thjesht pa lëvizur, pa bërë asgjë, dukemi sikur jemi duke u zënë me grushta për shumë. Më kupton? Pse? Sepse thjesht do simulohet ky impulsi elektrik që do shkojë në neuronet e trurit, të cilët do japin, si themi, sensacionin sikur ne po prekim diçka, ne po bëjmë diçka, ne po lëvizim diçka. Nga ana tjetër, kjo si themi, do me thënë, unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, por çfarë ndodh? Kur ne vepim për shembull ilaçe të cilat janë ato që quhen antidolorifik, kundërdhimbjes. Po, po. Për shembull, na dhëm koka, ne pim një ilaç qetësuesit, po. Qetësuesit. Ai çfarë bën ai ilaçi? Ai thjesht, si themi, influencon atë pjesë të trurit ku është pjesa e ndjesisë së dhimbjes së kokës për shembull. Dhe ne nuk na dhëm më koka, po jo se neve kemi, si themi, nuk na dhëm më koka se nuk dhëm real, por sepse ne kemi thjesht bllokuar impulset elektrike që vën në atë pjesë të trurit, në ato neuronet të trurit. Pra gjithçka është pjesë e një fushe elektrike apo fushave elektrike dhe impulsi marr nga ato. Po. Dhe kjo thua që ka gjasa të funksionon mbi bazën e impulseve elektrike, asgjë tjetër. Dhe kjo ka gjasa që imitohet nga teknologjia për të dhënë efekte të ngjashme. Pikërisht. Sot imitohet, unë dje kur flisnim bashkë vajta kërkova i qikë dhe vura re për shumë që në Amerikë ka institucione kërkimore të fushës neurale njërzore, të cilët ata që farë realizonin, dërgonin impulse elektrike në përmjet pajisjeve për të testuar nëse një pjesë e trurit ishte në regull apo jo. Si skaneri i famshëm që bëjnë, këta e bënin në përmjet impulseve elektrike dhe thoshin për shembull që arrin ta dëgjosh një pyetje, një video shumë interesante ishte që i vendosnin këto elektrodat në kokë një personi dhe i jepnin atij sensacionin sikur ai ishte në një sallë koncertesh dhe po dëgjonte violinën. Do ai ishte thjesht një laborator të heshtur që shikon se elektrodat në kokë. Ai ishte thjesht në një karrike mjeku dhe ai thoshte, "U, po ky është Mozarti," thoshte. Domethënë është sot janë këto, domethënë problemi unë e shoh vetëm në këtë sens, në të gjitha këto fushat që aplikohen. Mënyra se si një përdorim. Do me thënë, këto duhet jenë të përdorshme në të mirë të njerëzimit dhe jo për të, si temi, për devijuar nga e mira për njerëzimit. Në më kupton? Nuk rajim, po më thoje se dhe flasim për mirë, po një pjesë e madhe e novacionit, dume për zdumne, prodhohet nga lufta, dhe për shkak fondeve mdoja. Po më përmendje se si nuk rajin bashkëmirë Amerikanët ishe zhvilluar do në gati rastësisht, do më thënë. Po, komplet rastësisht. Një farë teknologjie. Po shifja, sa unë ndjekit qikë të luftën në Ukrajinë, në thinë qikë edhe për
si themi nga ana politike, por po shifja që Ukraina si të patën një problematik shumë të madhe në fushën e betejës, duke qenë se rusët kishin shumë armatime dhe shumë rat dhe nuk kishin artileri, dhe si e zgjidhën këtë punë, duke përdorur dronët. Gjithë ata dronët që ne i njohim praktikisht. Dhe një kompani që quhet DJI ka prodhuar një farë droni, një tip droni që shikimi bëhet nëpërmjet disa syzeve speciale që quhen Google. Pa. Dhe çfarë bën Ukraina si të bashkëpunim me amerikanët? Arritën që këto Google-at, këto syzet, jo vetëm ti përdornin për të marrë nga skena që shifte droni, por edhe të komandonin dronin. Do me thënë, nëpërmjet një algoritmit inteligencës artificiale që bazohet thjesht në image recognizer, ata arrinin që të komandonin dronin. Duke parë. Duke parë. Thjesht duke parë. Nëpërmjet syze dhe lëvizjes kokës. Po. Dhe dje u interesova, dhe kjo është një teknologji në fakt që amerikanët e kishin shpikur më përpara, dhe dje gjeta dhe ku. Në qoftë se ju mbani mend, amerikanët në vitet e fundit kanë nxjerrë në prodhim atë që quhet F-35, avioni luftarak F-35. Dhe si themi kokorja e avionit luftarak F-35 kishte implementuar këtë teknologji që para 10 vjetësh. Avion nëpërmjet kokores, pra nëpërmjet shikimit dhe lëvizjes së kokores, ti arrin të komandosh raketat e komanduara. Dhe ti arrin të fusësh si themi në radar për të goditur të gjithë avionat që ti arrin të shofësh me syrin nëpërmjet kokorës. Pra deri për te radarit, po duke u bazuar te shikimi jot. Shikimi njerëzor. Ato që më kemi më afër, po. Pikërisht. Dhe kjo ishte një teknologji që këta pastaj kishin aplikuar tek dronët në bën një variant hibrid sa dhe do të thonë adoleshent ukrainë sa për adoleshent, po i rini çka fakt. Ukrainasit janë shumë të zotët në teknologji. Domethënë un kam pasur rastin të punoj me ta dhe ukrainasit janë vërtet shumë të zotët. Ata kanë dhe një shkollë në fakt, që mbase kjo vjen një çik edhe nga si themi nga historia e tyre, duke qenë si themi që në Ukrainë janë bërë shumë nga inovacionet teknologjike të Bashkimit Sovjetik të atëhershëm, por dhe shkolla ukrainase është shumë e mirë për teknologjinë dhe sidomos dhe për informatikën. Ukrainasit sot në tregun botror janë nga më të mirët në mendimin tim për informatikën, jo vetëm në aplikimin, por dhe në inovacionin e informatikës. Pra dhe në kërkim shkencor. Dhe në kërkim shkencor. Ata janë të aftë që të nisen thjesht duke pasur një bazë që është aktualisht e njohur, ta zhvillojnë atë bazë për të patur një si themi një rezultat inovativ të ri. Diçka që më vjen mend duke diskutuar për simulimin e realitetit, pak luftën, agresionin, teknologjitë që zhvillohen nga kjo dhe duke ngjerrë të baza informatike, sigurisht tashmë është pjesë e kulturës popullore globale kjo, po është gati pashmangshme të kujtohet Matrix, trilogjia e filmit, se në thelb diskutimi aty apo platforma filozofike dhe deri diku teknologjike imagjinueshme që parashtrohet është pikërisht kjo, është një distopi e ardhmes ku robotët ose AI, praktikisht a flasim AI. Për inteligjencën artificiale në mënyrë eksplicite, ka marrë në dorë botën dhe njerëzit tashmë janë shtrëm baterisë, janë më njerëz dhe është AI që mbi zotron. Dhe ka qenë një kohë kur është prodhu filmi, pa. Se ndoshta ka qenë edhe më përpara gjithë procesi kreativ i tij, se në tashini nuk ka qenë një kohë më gjatë, pra vite më parë, por që në thelb bëhet fjalë për gjëra që të paktën publiku i përgjithshëm deri në atë kohë hiç ndoshta një ajk intelektuale shkencëtarësh e tjerë që po publiku përgjithshëm asë imagjinonte dot që mund të kishim këto kapacitete e AI që janë ende në zhvillim që kemi sot, larg imagjinatës, larg çdo fantazie dhe deri diku duke parë shpejtësinë me cilën po ecën sot zhvillimi i inteligjencës artificiale, sigurisht ai është skenar shumë i pagjas, po frika dhe rreziku Matrix ngjan pak më afër sot se sa disa vite më parë, vërtet janë shumë afër. Shiko, unë do të thoja para se të flasim se themi për influencën që ka AI në jetën tonë, unë do të thoja çik doja të thoja dy fjalë çashtë AI. Lutem. Shiko, inteligjenca artificiale ka qenë gjithmonë një fushë kërkimi e njeriu. Pra njeriu ne duhet un kam një shprehje time që teknologjia nuk është gjë tjetër vetë se shëmbylltyre e njerëzimit. Pra njerëzimi gjithë jetën e vet ka tentuar të simuloj atë çfarë bën vet, ta simuloj nga një gjë, si themi, e jashtme ndaj qenies së tij. Dhe AI kjo është.
AI ka pasur një zhvillim, sidomos viteve të fundit, jashtë maset të madh. Unë mbaj mend kur kam qenë në universitet në 2008, 2007, 2008, ne kemi pasur një laborator atje dhe atje ishte gjë e madhe kur bëhej kërkimi dhe dilte në një rezultat, si themi i ri, në fushën e atësaj që sot i quajnë image recognizer, që të bësh sot një image recognizer është banale, po thjesht. Në atë kohë kur ata zbulonin në një gjë në image recognizer, për shkakun në gjetjen e fytyrave të një videoje, në sidomos në videot e sigurisë, dhe gjenin për shkakun arrinin të identifikonin që kjo fytyrë i përket këtij njeriu, dhe ata bazoheshin thjesht figura gjeometrike shumë thjeshta, pra që algoritmi inteligjent duhet dallonte një trekëndësh nga i katror, më kupton? Domethënë në ato nivele ishte kaq bazilare, sot është e paimagjinueshme kjo është. Domethënë sot jemi në nivele jashtë masë të tjera. Por prap, nga ana tjetër unë mendoj që AI është një tool në përdorim të njerëzimit. Unë nuk e shoh si një gjë problematike. Pse kjo? Duhet thënë që AI sot përdoret si temi për të bërë një punë të cilën jo mbase shumë intelekt në mënyrë intelektuale, por më shumë që të hante kohë më përpara. Për shembull, sot ti do ndërtosh një tekst të cilin si temi të duhet për të përshkruar një fenomen të caktuar dhe ti ja jep AI-t ai ta përshkrua në mënyrë perfekte. Ama sot ne nëpërmjet AI-t kemi mundësinë që të rikuperojmë kohë dhe dije për ta aplikuar, si themi, në përmirësimin e një fushe tjetër, duke qenë se i marrim si themi i kemi të gatshme këto të sotshme. Pra, AI nuk është vetëm negative. E kuptoj. Unë nuk e shoh negative edhe nga ana tjetër sepse sot të dhënat si themi është pasuria më e madhe që ka njerëzimi. Të dhënat sot janë të përqendruara në disa duar dhe unë jam kundër kësaj për shkakun. Sot pse kompanitë më të mëdha të botës teknologjike sot janë shumë pasura, sepse zotrojnë pjesën më të madhe të dhënave të botës, Google-i, Amazon-i, por ama nga ana tjetër AI sot nuk është në gjendje për shembull që të bëj dëm. Po të marr një shembull. Ti ke emailin dhe ke një password të caktuar. Ai passwordi jot është kriptuar me një çelësh për shembull 128 bit. Dhe sot ne nuk kemi teknologji të tillë për shembull që të dekriptoj një passwordin tënd me një çelës 128 bit sepse do duhesh dy në fuqinë 128 kombinime të mundshme që janë diku te 3 tek 3 herë 10 në fuqinë 36. Domethënë që është e pamundur dhe do i duhej dhe kalkulatorëve më të fuqishëm sot do i duheshin rreth 10-15 vjet për dekriptuar passwordin tënd pa e pasur këtë çelësin. Pra qoftë AI sot nuk e del, nuk e bën. Nuk e bën dot atë. Dhe okay. Në momentin që AI nuk bën dot këto gjëra, nuk është në gjendje sistemi të jetë i dëmshëm. Përveç se normalisht atë që bën AI, duke qenë pikërisht se kjo është nuk është gjë tjetër shëmbëlltyrë e njerëzimit, atë që bën AI sot e bën dhe njeriu. Me fjalë tjera, krijesa do jetë për herë në më poshtë apo themi maksimumi i aktivitetit krijesës do jetë kapaciteti krijuesit vet. Bravo. Nuk mund të jetë më lart se krijuesi. Nuk mund të jetë më lart se kaq. Normalisht që AI mund të shkurtoj kohë në procedura, mund të optimizoj kohën. Për shkakun, nëse një njeriu normal do i duhej një orë për të vërtetuar, ku dëgjon, një funksion të gradës 2 tani po marr kot, AI do i duheshin 30 sekonda. Domethënë, është optimizues, si themi, i punës njerëzore, por nuk e tejkalon dot aftësinë e punës njerëzore. Atë çfarë është një gjendje të bëj njeriu ta tejkaloj AI. Pra në cilësi, në kështu që besoj që shanset janë të mira që të paktën në një dekadë nuk do kemi robot si overlord do tanë. Robot ne do kemi. Sigurisht, po s'do jenë nuk do jenë të dëmshëm për njeriu, nëse ne nuk i themi të jenë të dëmshëm. Domethënë, kini duhet kemi parasysh dhe këtë, njeriu në vetvete është i dëmshëm. Mund të jetë i dëmshëm për veten e tij ose për tjerët. Nuk ekziston një njeriu, un jam i cik këtë domethënë që njeriu është një ulber me ngjyra. Domethënë ka dhe të mirën dhe të keqen brenda. Dhe përderisa njeriu ka dhe të keqen, njeriu që është i aftë të bëj keq, këtë gjë mund t'ia transmetoj dhe prodhimit vet. Po i kemi që tani, po eksperimentohet, domethënë ke prova që domethënë dokumentuar. Madje një farmasi janë dhe të prodhume këto informacione, po këto janë të çliruar thënë publikun e gjerë edhe nga vetë aparate ndryshme ushtarake. Po. Për arsye dhe imperialiste, për arsye për të intimiduar mikun, për të ngritur moralin trupave të veta publikut, për thënë sa të mirë jemi ne që janë eksperimentohet dhe me sisteme inteligjencës artificiale, ku
ama edhe po eksplorohet me idenë që sisteme totalisht pavarura kontrollori njerëzor, i cili sigurisht e ka i Chelsea për ta fikur. Po. Po të bëjnë zgjedhje këtë vrasje dhe këjo, për shembull, që hidhen në sulm dhe është në komplet në dorën e AI-t nëse dronin po, të sulmojnë një tank apo komsurin. Po, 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 po. Domethënë këtu është një farë, të themi, vije kuqe tashmë, kur vendimi kush vdes dhe kush jeton nuk është më në dorën e njerëzit dhe Izraeli, më fal, e përdori, kanë përdorur inteligjencën artificiale në Gaza, pa, për të vendosur, sipas tyre të paktën, se cilat janë ato objektiva me më pak rrezik për civil që të bombardohen. Pa. Kjo është fantastike se i është lënë në dorë robotit që të zgjedh se kush do vritet dhe kush jo. Po, por nga ana tjetër, unë këtë e shoh edhe çik në mënyrë pozitive. Unë do kisha më shumë besim te një AI që bazohet tek një dataset i tij, sepse duhet të dimi gjë. Shiko, AI nuk është një inteligjencë që lind sot dhe bën si i teket. Nuk është kjo. AI, çdo algoritëm i inteligjencës artificiale, si ato që quhen machine learning, si LLM-et që quhen large language modeling, bazohen atë që quhet dataset. Pra bazohen në një farë eksperiencë. Bazohet në një bazë stërmadhe të dhënash, të cilat janë ato që quhen modelet, ku ky machine learning, ky algoritëm i machine learning bazohet për të marrë eksperiencë. Në qoftë se neve i japim atë datasetin, ku japim për shembull që janë vrarë, janë bërë 2000 sulme me raketa dhe në të 2000 sulmet lejohen deri në 100 civil, normalisht ai AI do marrë vendimin që ti sulmojnë 100 civilët. E kuptoj. Por në qoftë se ne japim një dataset, të cilën janë bërë 1000 sulme me raketa, por në asnjë nga ato sulme nuk ka pas vdekje civile, atëherë ai nuk do vetë bëj një sulm ku ka vdekje civile. E kuptoj. Pra duhet për më saktë se njeriu, sepse njeriu ka normë më të lartë gabimi. Bravo. Kjo është. E qartë. Ne nuk kemi sot, do me thënë, duhet ta njohim një gjë. AI sot nuk është një gjë, një tru njerëzor që doli dhe thot do bëj si dua unë. Jo, dhe ai nuk ka vullnet. Kur merr një bravo, i mungon vullneti. Kur merr një vendim, vendimin e merr mbi një dataset që ne i kemi ofruar, që është një dataset i stërmat, me ato që quhen eksperiencat e kaluara. Pra, në qoftë se ne do bëjmë një AI që do bëj një shkrim sot, i kemi dhënë një dataset për ta mësuar AI-n, ku janë 1000 shkrime. Dhe ai për të bërë shkrimin e ri do bazohet te këto 1000 shkrime. Në qoftë se neve i kemi dhënë 1000 shkrime për luftën, ai do bëj një shkrim për luftën. Qoftë ne i kemi dhënë 1000 shkrime për dashurinë, ai do bëj një artikull për dashurinë. Pra, gjithmonë AI nuk është i pavarur. Është si e mësojmë ne. Domethënë, është si të jetë një fëmijë i vogël, më kupton? Domethënë, edhe atë fëmijën po e mësove keq, do rritet keq. Po e mësove mirë, do rritet mirë. Me që përmend, u përmend vazhdimisht gjuha dhe shkrimet, ChatGPT për shumë dhe qa modelesh është bazuar? Ha, ChatGPT është shumë interesante, se këte kam pasur shumë qef. Shiko, juve duhet a njihni Chomskin. Po, pa të Noam Chomsky. Noam Chomsky. Chomsky është një gjuhtar i famshëm që ka bërë ato që quen gjuhët formale, dhe ChatGPT asot bazohet pikërisht e gramatikat e Chomskin. Vërtet. Po, dhe gramatikat e Chomskyt janë ato që kanë filluar, si themi që kanë ku janë bazat e ChatGPT-s. Dhe prandaj i quhen dhe ChatGPT-a nuk është gjë tjetër vetëse një model i gjuhëve formale. Edhe ose të atyre që quhen large language modeling. Dhe sot ChatGPT-a është pikërisht bazohet në atë që është në gramatikat e Chomskyt. Dhe kjo është pjesa që mua më pëlqen më shumë sepse shikoni, teknologjia është shumë e ndërlidhur ose si themi merr jetë nga ajo çfarë është realiteti njerëzor. Dhe prandaj unë them dorën, teknologjia nuk është gjë tjetër vetëm shëmbylltyre e njerëzimit. Nuk mund të ekzistojë një teknologji që njeriu nuk e ka eksperiencë të tij. Nuk ekziston, nuk mund. Pra, Mira Murati është po, e ka ndjekur pjesën e përshtatjes zhvillimit sipas të modelit të algoritmit të gjitha me. Sipas temi modeleve Chomskyt. Po, modeleve Chomskyt. Është shumë interesante sepse modelet e Chomskyt në fakt ka pasur dhe tentativa të mëhershme për të bazuar në modelet e Chomskyt për të ndërtuar algoritme të LLM-eve dhe si themi nuk kanë patur sukses. Për mendimin tim, Mira nuk pati vetëm si temi inteligjencën që të përdorë të këto gramatika, por pati dhe inteligjencën e momentit duhur dhe të vëndit duhur. Dhe me thënë, në këtë botën tonë nuk është e thënë që ti t'jesh shumë i zoti në një fush, por duhet gjesh edhe mënyrën e aplikimit dhe kohën e aplikimit. Dhe për mendimin tim, Mira pati si themi zgjuarësin, ti kishte ti vinte bashkë të treja këto komponent për të patur atë sukses që pati.
diçka po thisë argëtuese këtu është fakti që Noam Chomsky vërtet si gjyqtar është ndoshta për publikun e gjerë, të cilët jo domosdoshmërisht kanë një preokupim dhe një vëmendje të shtuar mbi çështjet e gjuhësisë, edhe për aktivizmin e tij edhe si mendimtar në një rrafsh më të gjerë, dhe është gati komike që ne kujtohemi për vlerën e vërtet personave, se si se është nga njëherë personazhi, jo personi vet, po karakteri që ne njohim përmes kulturës popullore, pop culture-it, harrojmë që ky nuk është realisht ndoshta vlera e vërtetë e personit, dhe shumë mund të kenë harruar që po e din për akademik, po që në thelbin e tij ai është gjuhëtar dhe po. Me gjasa pra i bie që është aq i Zotit dhe i vërtetë sa mbi të janë zhvilluar ndoshta AI, një nga sistemet më të mira të inteligjencës artificiale që ne kemi sot përdorim, po, që është ChatGPT-ja. Për mua Noam Chomsky nuk është vetëm gjuhëtar, është edhe një politikan shumë i Zotit, domethënë është një filozof i cili unë kam shumë qejf me thënë drejtën. Jo vetëm sepse është si themi çik i majt ose por për mendimin tim ai është edhe një studius i mirë i sjelljes njerëzore. Domethënë ai mendoi që edhe kjo gjuha që ai studion duke qenë dhe gjuhëtar, ai është në gjendje të interpretojë akoma më mirë mendimet njerëzore sesa disa njerëz që kanë si themi gjuhën e kanë thjesht instrument ta kuptojnë. Ndërsa ai duke qenë se e ka fush studimi gjuhën, është në gjendje të interpretojë dhe të kuptojë akoma dhe më mirë mendimet njerëzore, atë çfarë ka dashur të thotë secili prej njerëzve. Si rjedhoi edhe kompjuteri po e them si batut, në fakt. Po. Si më si AI edhe është pak. Pra dhe kompjuteri me që modeli është kaq i sakt, kaq përfshirës dhe kaq i thelluar, ndihmoni edhe më shumë në zhvillimin e ChatGPT specifikisht si një nga platformat. Normalisht zhvillimi i kalkulatorit dhe i kompjuterit normalisht është një prandaj thashum pse është momenti i dur ose koha e dur sepse ishte edhe teknologjia hardware që e lejonte këtë gjë domethënë. Duke kthy pak te puna 0 dhe 1-shit, 0 është shumë gallat. Si numër se e para zero... a quhet numër ç'është 0. Pikërisht për këtë do të shiko. Rrët viteve 70, anë jo nuk e mbaj mund mirë në cilin kongres, sepse kongresi a matematikanve bëhet njerë në 4 vjetë. Në 74 në base nuk e mbaj mund mirë, po ka pasur një kongres decisiv. Ka që një kongres ku matematicienet janë zënë në karike me njëri tjetrin, dhe pigërisht për faktin e zeros. Do në shkencëtarët u rrafen? Po, u rrahen. Shkencëtarët rrifen, duhet a kuptoni. Po dhe me njëri tjetrin? Shiko, shkencëtarët janë njerës shumë pasionat. Kanë marë karike me vërtet. Po. Dhe pikërisht ai pasioni tyre i bën që ata të këmbgulin në një fushë të caktuar dhe të gjejnë rezultate për një diçka të caktuar. Dhe këta u rrahen për zeron? Po, dhe këta janë rrahur për zeron, sepse në ato vite ishte një problem i madh, si themi, çfarë është zeroja? Zeroja është një numër natyror apo është një numër i plot ose real? Nëse ne do vemi ta konceptojmë për mendimin tim, zeroja nuk është numër natyror, sepse ne nuk vërtetojmë dot në univers që asgjëja ekziston. Si do e vërtetosh? Ti mund vërtetosh që ku dion, një telekomandë dhe një telekomandë bëjnë dy telekomanda sepse i ketë dy sende. Pra i ketë provushme dy sende. Kurse e provojmë dot ne që asgjëja ekziston? Kush është asgjëja? Çfarë është asgjëja? Dhe për këtë arsye, domethënë pa ka pasur dy rruna deri në ato vite për punën e zeros. Ka qenë zeroja është një numër natyror apo është një numër real? Pra që ne e përdorim për të simbolizuar vlerën e asgjëje. Por nuk e vërtetojmë dot që është natyror, që ekziston në natyrë. Në pikpamjen time është numër. Pra ti hyn nga këto palët e karrigeve, ti hyn te karriget që janë që nuk është natyral, që nuk është natyral. Nuk është natyral. Në fakt, zeroja për këmbgulljen më të madhe të njerëzve për zero natyrale e kanë pas ata që ishin dhe matematicien dhe fizikant. Pse? Sepse ata më vonë pastaj që u vërtetuan ose ajo që po ndodh sot në CERN të Zvicrës, më shumë për ato që quajnë vrimat e zeza, ata si themi e quanin zeron edhe një çik si një vrimë zezë, domethënë brenda zeros ne mund të fusim çdo gjë. Ti e lidhin me quantum theory këta? Bukur, e lidhin një çik në një far fe, sepse ai thoshte, shiko, zeron ne mund ta shumëzojmë me çdo gjë dhe ngelet zero. Është ajo vrimë e zezë. Vrimët e zezë ne mund të shtojmë çdo gjë, hidhi brenda çfarë të duash, gjithë universin. Ajo ngellet vrimë zeze, jo e shkatron, po e asimilon atë të edhe ngellet prap një vrimë zeze. Dhe këta e lidhin si temi me këtë sens.
Kanë qenë matematicienët pasaj që ishin vetëm matematicienë që bazohen më shumë të vërtetimi natyror, pra të vërtetimi i eksistencës naturale, që thoshin, zero, ne nuk e vërtetojmë dot, sepse ne nuk vërtetojmë dot këto vrimat e zeza, për shumë. Ne nuk e dim nëse një vrim e zeze ekziston apo jo, ju mund thoni ekziston, sepse, por ama ne nuk e kemi provuar, dhe kjo ishte dy rrymat, si të themi që uzun me karrika në fund ditës. Po, në selb, i bie që sikundër ne kemi 0 dhe 1 nga cilat përbëhet apo dhe element tjerë që përbëhet një kod apo programimi diçka, domethënë, në thelb nëse softueri dhe me këto 0 1-sha edhe këto lojrat ku realiteti është i tillë sa shëmbull realiteti real. Atëherë nëse universi përbëhet nga matematika, atëherë ky mund të jetë një far kodi i thurmës së ekzistencës realiteti tjetër. Po. Po këtu ka dhe dy, më pak sa kam parë që një pjesë ka një pjesë shkencëtarëve që thonë që matematika është vetë natyra e gjërave dhe ka ca tjerë që thonë jo, matematika është mënyra se si ne kuptojmë dhe interpretojmë gjërat. Ti të cila pjesë je këtu? Shikoj, unë jam te matematika është natyra e gjërave. Okej. Okay. Sepse është e vërtetë që kur neve përdorim matematikën, në fund ditës ne përdorim si themi një gjuhë për të modeluar natyrën. Kur ne shkruajmë një formulë të caktuar, kur shkruajmë një shumatore, kur shkruajmë një seri, kur shkruajmë një prodhim, në fakt ne përdorim një gjuhë, por ama ky prodhimi nuk është gjë tjetër vetë se si themi natyra e çfarë ne duam të themi. Pra nuk është një zgjedhje simbolesh. Jo, nuk është një zgjedhje simbolesh. Është pjesë e natyrës. Në qofë se ne marim simbole tek e tek, normalisht është aji është një konvencion që ne gjithë kemi rënd dhe akord që do bërdorim këto simbole. Mm. Por në vetë vete, ata simbole, çfarë janë? A janë natyrë? Kjo është pyetja. Prodhimi, a është natyrë? Kur ne bëjmë një prodhim matematikor, 2 herë 3, a është natyrë? Duke u këthy të Matrix, ka qenë momenti kër unë kër hera parë që pash filmin dhe është momenti që Neo ka marë pilulën e kuqe dhe papritur shes se si realiteti përballë ti kudo është thjesht një kod që lëvrin, që lëviz dhe gjithçka në muret, në ajër, në vërdall. Dhe po imagjinoja sikur me syt e Neos, po në këtë realitet tjetër, që ndoshta mund të jenë poetë të mëdhej, artistë të mëdhej, çmendurit, profetët, gjenitë ndryshëm, ndoshta si kur ata kthejnë kokën dhe shohin për rreth tyre se si kodi i universit, thurma e gjithçka e në formë numrash dhe shifrash dhe logaritmesh fillon dhe lëviz për rreth tyre, do të thotë një farë neoje i këtij realiteti. Unë e shoh që ne jemi neo në fakt. Pse jemi neo? Në qoftë se në filmin e Matrixit ne shohim kod. Në fakt ne shohim disa simbole të çuditshme. Por hiqi për momentin ato simbole dhe në vend simboleve vendos pjesët e natyrës. Pjesët e asaj çfarë neve na rrethon. Në qoftë se ne për shkakun do kishim një shikim shumë timët kësaj tavoline, ne do shihnim fibrat e drurit. Në fakt, ne nuk jemi gjë tjetër vetëm në një matrix. Problemi është ky, jemi në një matrix të kontrolluar nga dikush apo jemi në matrix ku kontrollin e kemi ne? Dhe ka qenë nga teoritë fakt që është thyrë edhe nga shkencëtar kjo. Po, pikërisht. Nëse gjithçka është pikërisht një program, atëherë i bish që mund të ketë deprogramues. Bukur. Kjo është pyetja që për mendimin tim njeriu nuk do t'i japi dot kurrë përgjigjen ama. Kurrë, asnjëherë. Nuk do t'i japi dot përgjigjen e ekzistencës vet. Dhe ky është si themi shpresa, ne jetojmë shpresë. Shpresa e njerëzimit kush është që të arrijë një ditë mbas gjeneratash gjeneratash të kuptojë se nga ka ardhë, pse ka ardhë dhe ku do vej. Unë them që këtë ne nuk do të arrim kur, por ama mund t'i afrohemi një realiteti sa më të besushëm. Pra gjithçka është një kod i madh dhe ne jemi në kërkim pandalshëm për zbuluar se kush është kodusi. Fantastik. Kjo është. Ne jemi në një kod. Nuk jemi mbase në një kodin e 0 dhe 1-shave. Jemi në kodin e natyrës, jemi në kodin e një diçka më të madhe. Unë nuk besoj në Zot, jam ateist, por nuk jam kundër të atyre që thonë që kodusi orë është Zoti. Po varet çfarë Zoti pastaj. Varet çfarë Zoti. Nuk është domosdoshmërisht ndoshta i plak me mjekër që qëndron me një mali dhe vërtet.
mund të jetë i çun i ri, mund të jetë një vajzë, mund të jetë mund të jetë gjë tjetër. Mund të jetë një pemë. Pra ne jemi pjesë e këtij universi që është një, themi, algoritëm i pamat, i parrokshëm. Jemi pjesë ti dhe matematicienin nuk e dim. Nuk e dim. Shiko, çdo gjë është informatik. Në fakt informatika është filozofi jete, është si pa matematika. Si themi, nëse matematika ngelet në nivel teorik të filozofisë jetës, informatika është aplikimi i matematikës. Ne këtë e gjejmë për shumë informatikën e gjejmë në çdo vend. Marrim shembull. Genetika. Nëse nga një lule lind një lule, është sepse algoritmi gjenetik i asaj luleje është i tillë. Nëse ne do arrinim, si themi, të bëjmë të ndryshojmë gjenetikën e asaj luleje, atëherë ne do ndryshojmë algoritmin. Dhe duke ndryshuar algoritmin, çfarë bëm? Ne vend ndryshuam atë kodin, si themi, të ekzistencës tashmë, sepse natyra çka ka bërë, ka vënë një algoritm të saj. Në momentin që unë ndryshoj këtë kod, unë kam ndryshuar atë çfarë ka vendosur natyra më parë. Do me thënë, ne dhe mund të arrijmë një ditë që të ndryshojmë këto të kodet si pas shefit tonë. Por ama, prap nuk jemi, si themi, ata programatorët. Ne a jemi do arrijmë të ndryshojmë pa modifikus? Ne thjesht po e ndryshojmë atë fakt çfarë ishte, por ama nuk jemi në gjendje, si themi, që të nxjerrim, si themi, një lule të re. E qartë. Më kupton? E kuptova. Ne nuk arrim dot, dhe ky është ajo çfarë unë dua të them, dhe për inteligjencën artificiale, që dhe inteligjenca artificiale nuk do arrij kur dot të prodhoj diçka që njeriu nuk e prodhon dot. Njeriu nuk prodhon dot, ku dëgjon, një qenie të re. Mund prodhoj një qenie të deformuar, mund të prodhoj një klon, një të keq ose njërin tjetër, por gjithmonë duke u nisur nga diçka që ekziston. Jo, krijimi nga hiçi. Nga hiçi, bravo, from scratch i thon. Anilo nuk ekziston, nuk e bëjmë dot. Nuk e bëjmë dot. Unë falënderoj shumë. Faleminderit juve për pjesën. Ishte shumë interesante. Dhe do kem shumë çat mendoj në orët në vijim. Gjithashtu në fund të programit për argëtim të aty në qenë që flit do jetë besoj një 10 minuta gameplay e Helldivers 2. Strike. Thank you.
Got a sample. Thank you.
Tagging location, northeast. Calling in an eagle. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.